të darimi që shkodër nuk ka gjesh ka ishtë gjallë, ka ishtë prezente, ka ishtë prezmarte, dhe bashkia ka përri më fantastike sot. Dhe të tjere të qimve të vjeta vizitojnë shkodërën, të të vjeta. Never see for generation, Boston. Jo, asë fare. Ishte tjerë, si duke t'ju e keni në gradit, edhe është i gjesh vënde të tila, edhe i kemi patur ndim nga mishë shkodranë, për t'i gjetë. Falemderit shumë edhe që e keni mbuluar dhe nuk është event vetëm për Shkodrën, po besoj ka bërë e honë në gjithë Shqipërinë. Falemderit.